Një prej akseve rrugore në veri të vendit që prej shumë vitesh ka qenë jashtë funksionimit do t'i nënshtrohet shumë shpejt rindërtimit të tij. 11 kilometra të rrugës që lidh Kuksin me Dibrën do të asfaltohen fal një investimi prej 4 milion dollarësh të Bankës Botërore. Segmenti rrugor nga fshati Domaj deri në urën e Lapave ka marrë lejen e KKRT-s së qarku dhe tashmë pritet vetëm fillimi i punimeve. Është një rrugë me impakt të mëdha në zhvillimin rajonal, sepse në këtë zonë ka prodhime bujqësore të konsiderueshme që duhet të dalin në treg, ka prodhime bektorale që duhet dalin në treg, ka prodhime të bime medicinale që duhet dalin në treg, por ajo që është më e rëndësishme, kjo rrugë do të ketë një ndikim shumë të mëdha në ndërtimin e hidrocentraleve të vegjël në këtë zonë. Projekti rrugës parashikon asfaltim në një gjerësi 4 metrash dhe pritet të nxjerrë nga izolimi 4 komuna të këtij qarku. Përveç kësaj rruge, në qytetin e Kuksit kanë nisur punimet për hapjen e trases së aksit të rrugës Kukës-Morin në periferi të qytetit. Me ndryshimin e projektit kanë shpëtuar nga prishja shumë shtëpi banimi, karburante dhe njësi private. Ndërkaq, këto ditë pritet të nisë asfaltimi i segmentit të parë të korridorit Durrës-Kukës-Morin nga dalja e tunelit në drejtim të qytetit të Kuksit.